dhe Ardhur Rovera. Gjithsesi ne kemi këtë motin me këto çuditërat e veta dhe të gjithë mezi po presim diellin. Dhe madje edhe një prej temave për çfarë do të flasim sot lidhet pak edhe me kohën e mirë shpesh herë, sepse do të flasim për udhëtime dhe pranvera, vera janë muajt për këtë sezoni i pjesës së Krishtlindjeve pastaj dhe festave të vitit të ri. Janë disa prej sezoneve me lëvizshmërinë më të madhe të njerëzve, të udhëtarëve nëpër botë. Jo vetëm ne i kemi jashtë, por edhe shumë të huaj kanë mbushur plot e përplot rrugët e Tiranës dhe rrugët e të gjithë Shqipërisë. Të duket më shumë sikur të dëgjon idealisht sa shqip në rrugët e Tiranës. Kjo pra do të jetë pak a shumë tema për të cilën do të flasim sot, për udhëtimet, çfarë na shtyn të udhëtojmë. Ndjekim gjithashtu përmbajtjen për të parë edhe zonjën Vjollë se çfarë do të gatuaj, dy recetat e saj fantastike si gjithmonë. Do të kemi si recetë të parë eskallop me kërpudha, ndërsa si recetë të dytë diçka shumë të mirë akullore me fruta pylli. Do të na gëzoj sot zonja Vjollca. Çfarë na shtyn të udhëtojmë? Kjo është tema për cilën do të flasim sot. Cilat janë kënaqësitë më të mëdha që marrin nga udhëtimet? Këtë do të na tregojnë të ftuarit tanë, të cilët prej vitesh tashmë udhëtimin e kanë si një dashuri më vete, si pjesë e jetës së tyre, pa të tyre, pa të cilën nuk bëjnë dot. E të shkojmë tani më një herë tek zonja Vjollca. Që në fillim të qershorit, sikurse ka disa njerëz që ndajnë ato pushime. Po ndoshta në breakdate, po vjen keq për ata sigurisht, po ndoshta ndryshon temperatura ndaj nga breakdate. Po, e vërtet është mbase ne këtu. Gjithsesi është mirë kur është freskët, se dhe ajo vapa e madhe pastaj. E pra. Është e padurueshme. Po jo, unë nuk e duroj dot vapën, fare. Të kam thënë edhe herë tjetër për këtë. Asnjëherë s'e kam duruar të vapën. E, nuk është fort e bukur. Do ja lija moshës, po jo. Më shumë se sa vapës njerëzit kanë qefa të pjesës se dita është e gjatë, ka shumë aktivitetën, pranverë, në verë, të kohen shumë njerëz, je më i gjallë vetë vetë ju, kurse dimri është ai që të mbyll pak brënda. Dhe është të përqen shumë, dhe është shumë e bukur. Tani sot do të bëjmë një eskalop tash me mishviqe, me kundra fileto, me kërpurda, ta shuaj me në qik verë, dhe pse jo, është një pjatë e preferuar për të gjithë. Tani, fillimisht, do të hedhim këtu pak gjalp. Dë marrësh një kapse, Gita, të lutem, që ta kemë për mishin? Urdhra? Një kapse, në ato. Pa, pa tjetër, se, Vjollca. Jo të gjithë gjalpin, se na duhet për sëri. Do të fillojmë të kaurdisim njerë kërpudhat. Hedhim dhe shumë pak vaj, mi e për qikë vaj në gusë. Urdhra, pa. Shumë pak. Një recet e mirë, eskalop me kërpudha, por sot me mish viqi. E të roqa shumë këtë pjesën e... Ah, se... ajo është gjithmonë një proces jo, shumë... Jo, ajo do... Shumë i vështirë ta... do, atër delikatesën e vetë në hapje, po, i ndodhë të gjithve, ja, zonja Vjollca. Si? I ndodhë të gjithve ajo pjesë. Gatuan kërpudat, unë këtu do të pudros pak mishin me miell. Do të hedh këtu një thelpi hudër, të cilën ta largoj çik më vonë, sa të aromatizoj pak gjalpin. Dhe më pas, kur të jetë rritur, temperatura këtu duhet të jetë e lartë, unë do të vendos tash kërpudat. Të prera në feta. Ja. Një recet shumë e mirë për të gjithë familjen, e sot e gatuajmë për dy persona. Po, për dy persona. Pastaj ju bëni llogaritë tuaja, nëse jeni dy kaq sa çka zonja Vjollca, nëse jeni më shumë, katër, i dy fishojni për bërësit,
dhe sërish jeni me matematikën. Pastaj varet, okay. Nëse shoqëroni me diçka tjetër mund të bëni dhe mbani këtu edhe një copë biftek dhe bëni edhe për katër. Po un kam llogaritur 2 për një porcion, dy që nuk janë shumë të mëdha, ja, dy të tilla. Dhe pastaj secili di vetë se sa të konsumoj. Edhe se sa i uritur është atë ditë, po. Po ti gatuaj zonja Vjollca. Fillimisht këtu temperatura thash është e lartë për kërpudhat. Në rregull jemi, hedhim gjitha. Mbasi të jenë zverdhur një çik, atëherë unë do t'i hedh krip, jo që tani. Tani vetëm i vendos këtu dhe mundësisht duke lëvizur tiganin do t'i gatuaj. Më pas do t'i transferojmë nga tigani në këtë pjatë. Këtu tani filloj dhe hedh miell. Miellin ola. Po, mielli ola, për çdo përdorim e kemi thënë këtë. Se nuk kemi vetëm byreqe dhe kek, apo mbëlsira, pjesë të brumrave, por edhe tek mishi na duhet mielli ynë ola. I luaj mirë sopat e mishit, por dhe do t'i shkundim. Ja të marim bukë këtu. Aroma ndërko ka nisur që të jetë si gjithmonë shumë e mirë. Shiko, do të bëhen kështu kërpudhat, si kjo këtu. Ja. Verda pak. Po, të verda pak. Nuk i hedhim krip tani, se në lëshon ujë, kështu që i ka urdisim këtu ku janë, derisa të urin volumin. Më pas, hedhim pak fare krip, dhe një qik majdanos. Por pudat me gjallë, se shumë që shijojnë. E hoqa hudrën. Dhe po në këto tigan, pastaj do të vazhdoj punën me mishin. Ky mielli që lyhet mishi, pudroset mishi, jo shumë, pjesa tjetër do të mbetet këtu në pjatë, ndihmon shumë që të bëhet ajo salca, kaq pak, sa do të jetë se. Vërtet unë hodha një lugë, po jo komplet luga, përfundon në tigan. Ja. Shumë mirë. Po e ulin, avash avash. Volumin edhe kërpudhat. Ja, s'do të ketë lagështirë këtu, kur të hedhë kripën, se pastaj lëshojnë ujë shumë. Kërpudat është një, janë të pasur e dim të gjithë me proteina, pa ama është një protein që është në natyrë nuk është shtazore. Që që sigurisht është mishi i bërë në trajt natyrale. Ja. Është e vërtet, dhe ne i kemi stjelë her pas herë edhe në shirë të pisë, nga Vjollca ka gjithur mënyrat herë tradicionale, herë jo tradicionale, për të sjellë gatime shumë të mira edhe me kërpudhat. Unë edhe në Turli, për shumë, marrë hedhë një tre copë. Po. Është mënyra ime, ta sjellë edhe këtu, ta sjellë. Po, të nësjellë, është pa tjetë zënë. Po. Se ne imi mësuar me antë tradicionale, speca, domate, kunguj, patizan, po, është vërtet, a shu është, po, të shtosh edhe një qikë kërpudhë, shumë mirë. Tani hedhim pak fare krip këtu, se do ketë kripe dhe tek mishi pas të e më vonë. I të razon të jagita. Po. Të edhim edhe një qik majdanos. Gjyra për bëhet e artë.
këto mund të konsumohen edhe kështu siç janë. Po. Tash me këtë gjalpin. Pra, në gjuhën kulinare kjo quhet kërpudha sote. I hedhë majdanozin sipër edhe. Edhe kaq mjafton. Po ne duam recetën pak më ekstra, ka dalë një fjalë. Po ja, pra ekstra do ta bëjmë. Që përdoret shumë shpesh në përjetët sociale. Edhe për vajzat apo djem që vishen shumë, ngarkohen shumë me ditza, me jingla, me... Edhe? Kutim, edhe bëhen ekstra, bëhen pak më shumë se sa bazikja. Edhe ne... Edhe ne kështu i kemi edhe mosha ime përdorë të fjallën ekstra, kur është diçka shumë e mirë. Ja. E përzi. Kaq. Dhe tani kështu si që ja, i kalojmë në këtë tiganin këtu. Kur tiganët janë të mirë, unë do t'a heqë këtë majdanozin, nuk do t'a lej. Mi afton të më mërë qik letër kuzhine. Pa. Ja, ta shpëtaj që t'a heqë majdanozin, se nuk duhet ani që do vëmishin. Urderozë një vjollëta. Ja, e hoqëm. Me një herë. Vetëm për pikat e majdanozit, se në qofë se zdo kisha majdanozin, këtu do të vazhdoja për sëri. Në ndyra është për e një. Shumë bukur. Ja, mund të jedhim dhe një qipra ju. Shumë pak, dy pika. Nuk duhet përdorë luga, po me që kishtë një qik gjallë, ta shta e që da të copën e gjallë. Të mos e lëm atë pjesën e vogël të gjallë për të mbetur në lugë. Se shumë i mirë dhe aji. Dhe ta shpytizojmë deri në fund. Do të kemi edhe magi në të recetë dhe një vjollëtër? Po, do të kemi sepse e shohoj mishin, se si është. Mund të hedhim një gjysëm gote lëngë mishi. Unë lëngë mishi nuk kam, që do marrë një gjysëm kubi magi, viqi, e shkundim mishin këtu, ja, e vendosim. E shkundim për sëri. Kujdesë të një ndjota. Ja. Shumë. Kjo ishte. Dam nga 3 minuta, nga se cila anë. Nuk është se na duhet shumë kohë për të gatuar një skalop. Mirë, ndërkohë që presi, mund të lexojmë një herë për vërsi, sepse nuk e kemi përmendur ende për këtë recetë. Çfarë na duhet për të gatuar e skalopin me kërpudha nga zonja Vjollca? Kemi nevoj për 300 gram kërpudha, 2 luk gjele gjalp, 1 thel pudhër, 2 luk gjele majdanoz të grirë hol, 2 racione fileto të hola vici, 4 cop, 1 luk gjele mjell, gjysë më gote vere bardh, krip dhe piper i zi, 1 gotë lëngë mishi, ne do të përdorim kubin magi, si që tha pra edhe zonja Vjollca. Receta për sot është për 2 persona dhe për bërësit janë të vendosur për 2 persona, pasta ju me logaritë tuaja vendosni dhe shtoni apo hiqni vetë si pas personave që jeni në shtëpi, si pas numrit. Ne shohim mishin, dirsa mishi, gati ke gjysma, ka filluar të ndroj në gjyrë. Tani e kthejmë, nga nga tjetër, to i vëmë qikë më vonë, i lëmë dhe pak. Se nëse i lëmë shumë në zjarë, i forcohet. E lëmë tani dhe një 3 minuta këte nga nga tjetër, se fejtat janë shumë tolla, ju e shikoni. Këtu që nuk duhet shumë ka. Po, dhe më pas do të hedhë pak krip dhe piper. Shumë pak krip, i hodhe, shumë pak. Përsy se kam edhe magin.
dhe kubat magi kanë edhe kripën e vetë. O shumë bje. Tani shuaj me verë. E lë tani të zjenë në verë dhe një kosisht të avulloj alkoli. Do të marrë një gjysëm gote me hitë këtu. Pa uj? Pa uj. Gjysë gote për da vejta në zekë që këtë ujnë. Një minutë, hidhe, hidhe. Bë. Sa të dëshirosh ti, zonja Vjollca, i kemi të gjitha këto. Shumë bukur. Do të marrë këtu ujë selita. Një kub magi. Ta presë për gjysëm. Ma dhe asë gjysëm jo, një të katërt të ndo marrë. Sepse një dy të tila, një kub magi, ne mund të ahollojmë në 500 ml ujë. Atëhere, 500 ml janë 2 gota 200 ml edhe një gjysëm gota. Që që unë përbëj një të katërtën dhe përsëri kam pak shumë, jo se kursej, po kam halën e kripës. Ka që është për këtë receptë, kështu që ne kemi kuba magi. E këthejmë këtu përsëri në qik mishin. Ajë sa na duhen, por ka ajë që ka receta, ka ajë tani, më intereson të ju të regoj se shiko salsa. Kremoze. Kremoze, po. Nga mjeli që përndorën. Nga aqë mjeli, se po thuaj se ja nuk është, është lagur mjeli, jo, akoma. Po thuaj se unë një lugë hodha, edhe shiko, një lugë edhe një qikë. Më tepër, ja, mjeli po thuaj se kam betur në, në pjatë. Prandaj, aq luan rolin e vetë, edhe pse unë i shkunda copat e mishit. Jo që ta hedhim një lugë, kështu dhe pasaj na bët shumë e trash. Kaq pra është perfekte si pas zonjës Vjollca dhe realisht dhe të dëgjoni me këshillat e saj. Mendoj tani që edhe alkoli është avulluar dhe me njëherë tani sa kjo zjen për një sekundë këtu, do të hedhim, ta lëm pak. Do të hedhim dhe kërpuda, t'i lëmë bashkë të marrin shijen e njëra tjetërës, dhe ka që ishte. Dhe pastaj recepta është gati. Mirë zonja Vjollca, ne rikujtojmë edhe një herë që për vetëm 9 ditë i bie, po, kemi europianin. Po, 9 ditë, po i numërojmë ditët, po i heqim një nga një. Tani që është 10, 9, 8, është akoma më emocionuar se da i numërimi më brapë, dërsa të presim datën 14 qershorë. Jo, mjafton të kaloj kjo e diela. Pastaj i kam vetë. Pastaj me zi presim fundjavën se është një ngjarje vërtet shumë e rëndësishme. Një eveniment shumë e rëndësishëm se merr pjesë edhe Shqipëria se si kampionat botëror, më fal, evropian është ndjekur gjithmonë, po. Edhe në televizion kemi ndezur motorët që të tregojmë të paraqesim çdo gjë live, po përveç patjetër ndeshjeve edhe shumë emisione, të cilët do të tregojnë hap pas hapi të gjithë ecurin pra të gjithë këtij kampionati europian. Filloi europiani të gjithë sy të klani, një ëndër, një kombëtare, një ekran. Shumë mirë, ja tani hedhim edhe lëngun e mishit. Japim një valë kështu së bashku. E lëm këtu për 2-3 minuta në temperaturë mesatare, jo shumë të lartë. Dhe më pas do të jetë kërpudhat. Mendoj që kur të hymë në emision, gjithë shka do të jetë gati e përfunduar. Okej, pra të herkalojmë tani në publicitet, të rikthehemi sërish për të përfunduar recetën e eskalopit me kërpudhat dhe pastaj kemi një super recetë akullore. Për 5 minuta unë do të jetë kërpudhat këtu. Publicitet. Ja ku jemi sërish së bashku për të përfunduar tashmë recetën që e lam pezull që nga pjesa e parë, eskalopin me kërpudha, por gjithashtu për një recetë shumë të mirë do të kemi sot sërish akullore, por me një shije tjetër nga zonja Vjollca. Po, ta servirim të eskalopin? Pa tjetër. Kapsën e kam atje. Po, ta silon dhe në Vjollca. Jo se marru, s'ka problem. Kemi përfunduar. Ja.
edhe ca kërpudha aty. Me këtë kremi shumë të mirë, që duket me atë konsistencën e vetë shumë i shishëm. Tani ne thamë këtu për dy, edhe është fiks për dy. Kush po e shekëtën nga shtëpia tani, zonja Vjollca, goja lëngë, jam e bindur. Po ju mëse si shkon goja lëngë, se... Se mund të gatuaj vetë. E gatuaj vetë, për mund të provoj, dhe akord, po tani... Tani po ingranohen, që e pa, ndo më thënë të mamë se si dolit përfunduar, jam e bindur që jam ingranuar për të gatuar. Edhe... E ka në gjetur kështu sugjerimin e drekës. Nga si dhe dhe një deg majdanoz këtu. Shumë e mirë. Qëfar recete ka sjellë sot, zonja Vjollca? Si? Isha më entuziaste, thash për akulloren, për më duket se dola më entuziaste edhe për eskalopin me kërpudha, sepse realisht në sy. Ja. Edhe ju bëftë mirë. Mendoj që është një racion i bollshëm. Dhe të lumshëm duar. Dhe të kënaqeni. Maksimumi mund të vendosni shumë, fare pak. Shumë pak, një gjysmë kupe. Pilaf. Iku, receta e parë. Tani, si që shikoni, unë kam filluar qik punën më herët për akulloren me fruta pylli. Akulloren me fruta pylli unë e bëj në disa variante. Nëse do ta... Mbani në frigorifer për një javë apo edhe për 10 ditë, duhet që frutat e pyllit ne t'i kalojmë në një zjerje. Unë kisha manaferra, boronica. Këto boronicat janë të freskëta fare, ja, mund t'a presë. S'pas kam bërë. Fikë të vogëli, më vjenë gjithmonë në ndimë komodita, që i ka të gjitha variantet, i asaj freskët është, nuk është e ngrirë, kur dra. Arbi, është e këto? është e freskët fare. Kurse këto, i kisha të ngrira. Kishë ndalë bërë ditët. Kisha dhe vetëm 5 copë, lule shtrydhe, se në tregë në mëgjes nuk gjeta. Dhe që bëra, të gjitha i shplava, i vendosa në zjarë, këtu, që është bërë si prevede, i vendosa në zjarë, mund t'i kaloni dhe në blender, po s'është nevoja se mjafton që t'i shtypër dhe ato bëhen vetë ashtu. Po e prisja këtë moment. Që e futam gojë. Se vënoj shumë, ja jo nga arbre, se një vjota. Të shpëtoj një... Pas në ju paralelu, vendosa bërë. Të shpëtoj një... Mund t'haqë dhe t'i kështu. Pa e parë. Falem dhe erë, zemë vjëllë të jakë. Unë të ashtë edhe kësho. Një këtë të marë. Mos haroni manaferat, kur t'i gjeni në treg, i mberni, dhe i vendosni në aku. Manafera, një lëtë. Me kile. Kam bledur vjetë, zënja vjëllë të? Në Shëngjergj. Shkova në Shëngjergj për të bërë një gjiro, po themi. Dhe kishtë shumë manafera, dhe realisht nuk kishtë asë ku të fuse, po i kam bledur në... 2 bidona, 1.5 liter që i kishim me ujë dhe i kam bushur aty të gjitha, i kam putur në ngrirje fantastike. Si mund bëjmë në një akullore, në të qastit, në moment, nëse këto i kemi vendosur në ngrirje, boronicat, manaferat, lule shtrydhe, ose mjedra, koma dhe më mirë, dhe banane, i marim si që janë të gjitha, i vendosim në një blender, kusha e katrorja që nëzirë gjeni këtu, nuk që në ka këtu. Blenderi? Po, i vendosim që të gjitha atje, hedhim një sasi të lëngshëm, që mund tjetë kërë ose krem pana, ose po qfarë, në sasira 50 ml-she, bravo, atje, 50 ml-she, do më thonë në sasira shumë të vogla, por është kusht që të gjitha këto të jenë në ngrirje, them sasia e vogël, edhe e qumshit të kutis, do më thonë qumshit të kontensuar, edhe e kremit pana, për arsye se është një akullore që ne të bëjmë në qas dhe ta shërbejmë në qast. E hedhim vetëm për të ndimuara, që pa tjetër këtu duhet një sasi e lëngshme, që frutat të frullohen dhe të kthehen në krem, në pure. Dhe si që nëzirë, i mbush kupa dhe i them fëmijëve të vegjël, kur më vinë në shtëpi që
Kaci u ka bërë nëna akullore. Ndërkohë ato konsumojnë pothuajse 97% vetëm frut. Me që jemi tek blenderi, zënja Vjonta, mund ta përmend pak numrin ku mund ta gjej? Wow. Blenderin për edhe produktet e tjera. Po rekomandojmë bëjmë akullore. 069-944-2425 është numri i telefonit ku mund të gjeni produktet e interesante Albania dhe Kenwood gjithashtu. Dhe mund të bëni pyetjet tuaja, kërkesat, çfarë keni, mënyra përdorimi, të gjithë janë shumë të sjellshme, ju kthejmë përgjigje në moment dhe me çmime shumë të mira. Sheqer fare. Kurse në rastin e sotshëm që këtë akullore nuk do ta konsumojmë brenda ditës, po do ta lëmë në frigorifer, atëherë un kam marr këtu 400 ml krem pana, kam një kuti qumësh të kondensuar dhe 400 g mix fruta pylli. Unë i kam 150 gram kam boronica, kam qik më shumë 200 gram i kam ja, këto të voglat që kam blerë në manafera. Ver, bravo, manafera. Dhe thash vetëm ato 5 lule shtrydhe që kisha. Se mund të bësh edhe pa lule shtrydhe, mund të bësh me mjedra, mund ta bësh dhe vetëm me këto të dyja që kemi dhe akulloria dele për sosur. Sheqer stop, ka përqindje sheqeri vetë qumë që kompensuar, ka dhe pak fare sheqer pana. Një qdo bëj, marri tas më të matë. Pana që të rritë mirë duhet jetë që ke e ftot. Pra ndaj unë kam vendosur në frigorifer. E hedhim këtu. Dhe si që kemi thënë dhe herë të tjera, në rastin kur bëjmë ndaç parfe apo kur bëjmë akullore, nuk do të arrahim derisa ajo të bëhet marenge fort, por do të arrahim derisa të filloj elika të lërë gjurmë mbi si përfaqen e kremit. Ndërkohë që jemi live, zënja Vjolca, në ka shkruajtur një zonjë. Ndërkohë që jemi live, në ka shkruajtur një zonjë, është një zonjë në fakt, por përmend vetëm emrin, Balbona, që ta kuptoj ajo. Na shkruan gjithmonë her pas here, i thot, mirë mëngjes, po të nga bërë moj zonja Vjolca, duke pirë kafe në ndëroja të pjatën tënde. Ardita e shumë mirë, faleminderit, vetëm për emrin, ta saktën sot, dhe një herë që e kam Agida. Çuditërisht, Balbona është emër shumë i bukur. Shumë i bukur. Lumi është shumë i bukur, vendi është shumë i bukur. Dhe kalof shnjë të lumtur ashtu siç dhe të bukur siç ke emrin. Po thosha unë që po ju shkon goja në natyrë që po na shohë nga ekrani ja pas kanë pasë të drejtë. Por Balbona, recetën e pe. Pra, kemi ardhur në zonën e rreptësisë para portës që do bëhet goli dhe shkoj. Filloi ilikat të lër këtu gjurm kaq. Do më thonë këtjet më tej për si e lëngshme, jo e forë se edhe kur ta nëzirim e kup, nuk e nëzirim dokë. Le të bëhet e lëngshme, e fikim tani. Në kanë ka për ajë shumë efe sa dhe zonja Vjolca është bërë komentatore. Shiko, unë kam thënë, të bësh të moshën ti me tifoz dhe sporti, unë kam hecur këtej sporti këtej. Kam respekt absolut për të gjithë vajza djemë, për të gjithë njerëzit që merën me sportë. Ma dish një ëndra ime në sirtar se unë nuk e kam realizuar kur që të merë me sport vetë apo me palestra, absolutisht jo. Dhe kur kam arritur unë të bëjmë tifoze dhe të ndjek 90 minuta dhe kur shtohet ndeshja të ndjek sport, s'ka për të mbetur femër mbi dhe pa parë sport. Një ndërë të rëkitje për të një Vjolca, një arritje, ka parë. Po tani njërë është realisht periudha fjeshte bukur se mblidhet të gjithë të mos në shpi në lokal, ku do që tjetë është gjitha ndesi një arene madhe sportive duke parë klanin. Tani këtu do të razoj, këtu jam pra frutat e pyllit, që vërtet të nxirja jo, të nxirja salcës unë bush plot, por duke zirë, ato janë të gjitha këtu. E të razoj me qumshin e kutisë, dhe do marri një ngjyrë të mrekullueshme. Nuk i kalova në sit këto farat e manaferave, sepse ato luajnë një rol shumë të rëndësishëm, janë si skrab për organizmin ton.
Dhe thash që manaferat kanë një fuqi antioksiduese shumë të lartë. Po. Duhen në një mënyrë apo në një tjetër që të konsumohen. Ja. Tani sigurisht kur të trazohen me dhe këtë ngjyrën e kuqe e ndihmon ato pesë luleshtrydhe që ishin, sepse po të ishin më shumë do dilte më e kuqe. Mund ta bëjmë në një ditë, më po si s'kishte sot në mëngjes luleshtrydhe gjikundi? I po se ka zënë vendin pak nga pak edhe frutat e tjera mbase dhe kanë po, hedhur pak në hije. Ka tha se i ka ikur koha. Tani ka shumë luleshtrydhe, shalqin pash që kishin dalë pak, po ata shalqin nuk bëjmë as mendoj se mund të bëjmë akullore, po mund të bëjmë në një sorbeto. Jo, ka fjallën që i kanë zënë vëndin... Me pjepër, po... Jo, me pjepër bëhet akullore. Ja. Nuk trashet për njerë këtë tani, edhe nuk trashet për arsye se është lëngu i frutave. Pra, nëse duam një akullore që ne ta ruajmë në frigorifer, frutat pa tjetër duhet i kalojmë në zjarë, në një temperaturë vlimi. Kam akoma, e doni më tërët, po masa është kaq me 400 gram. Kam prap se lash një qik për hatër, për ndonjë që më përkëte. Me njëse s'kam këtu në një që. Sa më përqenë. Dhe nuk ka asgjë, nuk e di, mama të janë gjithmonë që e kanë ruajtur diçka aty dhe e kanë gjithmonë një zgjidhje për t'ua dhënë fëmijëve të tyre. Ja. Se duke dhe ngjyra kështu pak e bardha. Jo, kam akoma. Surprizë. Shumë. Mund të marrësh një lukë të aprovosh tani Agita? Tani po, me gjithë kënaqësinë. Po, e di, e di. S'kam Katerinën këtu, se Katerina jam daja tasin veç. E provon të njerë kështu. Siguri ka filluar ka hyrë dietë të një. Sa keqë më vje. Akullore. Sheqerin e ka mirë? E ka shumë mirë. Dhe po i lëmë në aromën e frutave, nuk po dhe as vanilje absolutisht as në gjë. Ua, sa më në shërë zënja vjollë ca, që më vërën. Tani, beso dhe kontrolohen, është kjo. Sa Agita i ka lënë edhe shqeqerin, i ka lënë edhe kripën. Jo, si ka lënë, për nuk e kam pasur ndo njëherë që e pja urdhëro arbër, se ty të takon. Nuk e dija që i kësha bërë kajtë mirë. Po, këshu fillojnë këtu. Qofë se unë nuk i zhduk t'i fusë frigorifer, luk-luk jë mbaron. Tani... Shumë e... Shumë e vjolëta, vete kë fajnë. Ka për gjithë, ka për... Se bënë shumë të mirë, jo, jo. Tani, më varet si doni ju ta servirni. Nëse ju doni ta servirni me kup, mund ta hedhim direkt këtu, dhe embulojmë me, pa tjetër, me letër telefon fino. Nëse ju doni ta servirni, t'jepni dhe ndo një formë, atëherë mund të avendosim në një tepsi me formë, duket se kemi një tepsi këtu, këtu, një vështrim. Të vogël? Jo, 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 jo. Për një të madhe. Që është, është, për paleku i ka avendosur alma. Janë ca me dhëmza, dhëmza poshtë. Atëherë duhet vendosur letra telefon, edhe në fund, edhe nga sipër. Dhe e heqim nga sipër letrën, e përmbysim, e largojmë dhe pastaj ndajmë me thikë. Nëse ju doni ta servirni në trajtën e një kasate. Form katrore. Por kjo është akullore, jo kasatë. Kështu që unë po e hedh këtu dhe po e mbuloj me telefon. Hëtë marim një lukë tjetër të ne. Ne e servirim me këtë e servirim me. E kemi. Kemi dy. Kemi dhe këtë tjetërën. Po kjo i ka kupat e vogla dhe kur e hedh me këtë, nuk ma pranojnë.
Kur edhe me këto, ku e ke futur atë qepshen tjetër, më thonë më? kemi shumë kërkesa, edhe për masën. Ja, kam spatullat këtu, hajtë. Në regull. Qëfar të të duhet? Konsistenca është e shkëlqyer. Në ka knaqur sot zonja Vjollca me dy gatime shumë të mira. I pari një eskalop me kërpudha dhe e dyti akullore me fruta pylli, që e kam thënë edhe her tjetër kur bëjmë akullore, procesi më i vështirë është ai i pritjes. I pritjes? I pritjes. Merë këtë shiet mirë, të pëlqenaj shumë, dhe pasta jo, minimumi 4 orë, apo më shumë? Po, 4 orë. Minimumi 4 orë në frigorifer për të marrë atë shijen maksimale të akullores, pa tjetër. Për bërë si tishin vetëm shumë pak, mund të shikojmë pak edhe në grafik, për t'i përmëndur, akullore me fruta pylli, na duhen 400 ml krem pana ëmbëlsire, një kuti qumë është i kondensuar, dhe 400 gram fruta pylli, ja, vetëm kaqë. Tani, mund të na hedhësh saboronica kështu sipër? Po patjetër, zonja Vjollca. Mund të hedhësh edhe kështu nga ato tjerat. Po. Ja, një sekond. Sipër. Do të bëjmë pak një foto, ta nxjerrim kështu. Sot, pastaj kur ta servirim, kemi ato gota tona të bukura, kupat e akullores, do ta servirim. Po i zjedhë të jenë të një matësia. Kjo është e vogël. Edhe kjo është shumë e madhe në fakt. Merë hajtë e gjithë të këta. Arbi, tani shkri gjithë talentin të ndë me një foto. Edhe. Me bukur se ato që. Se ju nuk e dini se që ndodhë. Ndo njerë unë kam vendosur në frigorifer, që pa akulloria është këtu, Vjollca nuk është këtu. Dhe kur vi akulloria ka hikur për gjysë, mu s'kam dzirë foto në Instagram, apo në edhe kështu ndodhë. Se po t'je mund këtu, zbëvaki, s'ndodhë kjo kur. Mos në e nëzirë të gjitha, zonja Vjollca. Jo, jo, këtu në shesh të burrave të gjitha këtu dalin. Mos në e nëzirë, për pamja e saj, është ajshë bukur se a kalon të gjitha vitrinave të dyqanave që shesin akullore në Tiranë. Pra ta, u dashka fshi qikanash. Nështë shumë e mirë. Ja. Ja, të kujdesemi për detajnë e fundit. Dhe, edhe ju bëftë mirë, është e gjitha e juaja. Arbi, mosik, mosik, Arbi. Sa shpejtikën, s'ke marru puna koma. Vazhdo jetën këtu. Dhe, këto ishën recetat e mija për... Edhe një akullore dhe ju sjellë. Edhe një? Dhe risat në baroj sezoni, po zgjidhe një se donja me pjepra, me qaj donja, me qërshia, me qatë doni ju. Ja, të pyesin pak, me qaj donja, qërshi, pjepër, cilat ishin ananas, patëm një kërkes. Po, pa tjetër dhe me ananas, s'ka si vështërsi. Ananas, u, dy ananas. Ananas portokal, kombinohet? Nuk është lëngë, është akullore. Vash, atër i të ananas ishi mirë. Unë mendova që me pjepër do ju pëlqen të shumë. Pjepër, arbri. A i që ditë haj, që ka marru dhe shkollë teknologjike, ta, me pjepër. Quna, leti e me 20 ananasë, me fiton arbri me një pjepër. Sa përdjeni, beteja është e humbur, që në fillim, pa njësur akoma. Lojën e fiton arbri. Silim në i që tjetër me ananasë, pa haj. Pa bëjmë pa, mund të bëjmë ditë qka tjetër me ananasë. Pa pësho. Ose bëjnë ato këshpia kënë me ananasë dhe në i sjelin e këtu. Po, imagino se këtë nga vindo një ditë quna që kemi këtë nga gatuajnë. Vetë të marrë bimë sjelë. Saherë gatua në rtila, në i qonë tu në i racion, që e përshëndesim, në i sjelë. I bëjnë ato bërejqet me spinach. A të kisha dhe unë mëndje. 1 miliard % që mua ma kalon. A të kisha dhe unë mëndje të bërejku në mirë me spinach. Jo, e bënë se nuk i di. I hedhë erëzat e dënjas.
gjithë sekretin e shkerza, se bërek në skenaj, bëjmë dhe vetëme. Si qaj hedha, jo, i bërë një magjia ti. Po, mund të aftër një ditë që të vitë të gatuaj me ne, mbasta? Po, zvjen, mëj, se kam ftuar, kam 10 vjetë që eftoj, po, zvjen. Lertila e tëftojmë publikisht, në shi është të pje me zënjën Vjolca, edhe nuk pranojmë këtë herë një njësi përgjigje. Në fusim një karpri. I bërë foto në kësaj, se do shkryet kjo. Si thua ti, e mbyllim? E mbyllim zënja Vjolca, të lumë shënduar, kanë shumë dyreteta, shumë miru pafshin, një bëft mirë të dyja recetat. Kalojmë tani në publicitet, të kthehemi pas pak në pjesën tjetër të studios. Pelinat e brendit amerikan Huggies Extra Care kanë materiale shumë të buta. Shtresa e brendshme inovative Soft Absorb thith lagështin në vetëm pak sekonda. Çepi brendshëm i ripit parandalon lagështin përgjatë shpinës. Linja Extra Care e Huggies ka një brez elastik i cili lejon që pelenat të ngjitet mirë në trup, por në të njëjtën kohë të mos ushtroj presion në bark. Kur pelena është e lagur, një tregues i veçantë ndryshon ngjyrën. Pra ju do ta kuptoni më njëherë se kur është koha për të ndërruar pelenën e bebit tuaj. Huggies Extra Care është i butë dhe i dashur, njësoj si përqafimi i nënës. Për periudhën e plazhit kam menduar Huggies Extra Care me linjën Little Swimmers. Këto pelena kanë një material unik i cili nuk absorbon ujë. Pelenat e natit mund të ripërdoren nëse i vogli juaj nuk ka bërë asgjë, ato mund të shpëlahen, të thahen e më pas të ripërdoren. Pelenat Little Swimmers e ndihmojnë bebin tuaj që të kënaqet më shumë gjatë kohës së qëndrimit në ujë. Nga Huggies tani jemi së bashku me të gjithë të ftuarit tan për të folur për temën që kemi promovuar dhe treguar që në fillim të programit. Çfarë na shtyn të udhëtojmë? Cila është ajo kënaqësia e madhe që marrin njerëzit kur udhëtojnë? Ka disa të cilët ndonjëherë edhe nuk e pëlqejnë, por ne nuk jemi me këtë lloj kategorie njerëzish në studio, ne jemi me njerëz të cilët nuk urrejnë këmbët në një vend, do thosha. E nisi me ne Dabica blogere, mirëseerdhe Alket Islami, faleminderit që je sot me ne. Ani Hoxha, blogere gjithashtu, si edhe Andi Alaibej, drejtuesi një agjencie turistike. E nisim bashkë Alket, se e nisam pyetjen pak në publicitet, cili ka qenë destinacioni i fundit ku keni shkuar dhe më thesh që do të tregoj në program. Ishte Kosova, në fakt, po e thatë bukur ju që kur nisesh në destinacion, nisesh, mendimim është që nisesh për 3-4 arsye. Nuk du të përmend fundit që mund tjetë për hall, se kemi dhe lëvizje për halle. Pa tjetër, jemi njerëz. Por, zakonisht njerëzit udhëtojnë për të këshijuar atë moment e lirë të kohës që kanë, disa për punë, dhe unë personalisht kam gërshetuar punën me biznesin dhe me udhëtimin, pra me pasionin. Kështu që është pak miks pjesa jonë. Për shembull, me kënaqësi unë erdha ke ju sot në emision dhe e quaj udhëtim, sepse kam qenë shumë vonë dhe kam bërë shpejtësi në rrugë që erdha dhe deri këtu. Po isha me gëzim që po vija, edhe ky është element. Ndërsa pjesa e udhëtimit, jeta ime është pothuajse gjithkohon në udhëtim. Jam kthyer pardje nga Prishtina, nga një aktivitet që kishim atje dhe siç ja u thashë më përpara, të gjithë vinin det, ne shkonim në garë. Ishte interesante edhe kjo se nuk rallë herë të ndodhë që kur shkojnë Kosovë ta kemë kundra rymën e fluksin e masë, ishte e shtunë dhe ishin gjithë drejt detit, ndërsa ne shkonim drejt malit. Gjithë drejt Velikojës dhe jugut, po të preferuar gjithë, në kulqyrat të Kosovës. Kosova ka gjithë bregun të vetin, por fluksi sigurisht që është sa më afër pjesës Milotit, kështu që dinamika më e madhe e turizmit kombëtar, po e quaj është Shëngjini, Velipoja dhe Durrës. Theve vetë, Alket, se ke thua se gjithë jetën duke udhëtuar. E mban mend udhëtimet e para, nuk po them fëmijë, por mbase udhëtimi i parë kur ke qenë në një moshë më udhëtimet i mbaj mend sepse ka qenë po shumë interesante edhe si pyetje kjo se edhe atë ka shtyrë udhëtimi i parë që të thuash që këtë dua të bëj. Je, do më thëmë, ke gjetur një element shumë të rëndësishëm të retrospektivës time dhe unë e imaginoj gjithmonë. Mbaj mend, kur shkonim në për qytetet ndryshme të Shqipërisë, koincidenca ishte e tmerrshme. E para punës dhe të kapje trenin që e kapje, se ishte fillimi i aventurës. Pasaj, në stacionet si Fieri,
apo rogozhina, po fieri zakonisht, duhet ndalohe nga makina, pastaj u bë ballshi më vonë, dhe aty duhet merrej autobusin e Sarandës apo Gjirokastrës. Duhet shkoje me vrapke sporteli që t'kapi biletën në autobusin, nuk prieshin më përpara. Duhet shkoje aty që t'i prej, pra të gjithë i dheshin nga treni, gjysma nxirrnin fëmijët nga dritarja ose më që pikte sa më shpejt se cili të hynte në sportet. Tani po imagjinoj situatën se si mund të ketë qenë panorama. Ishte kapje autobusin, biletat ke dritare sepse edhe ke korridori i autobusit ishte një sedilje portative e bërë nga fabrika e autobusave në Shkodër, pra nëse autobusi ishte Skoda Check, ajo sedilja mesi dalloi nga mënyra e inkilitit që nuk ishte original, edhe ishte diçka improvisuar që të merrte edhe 15 veta më shumë autobusi. Besoj kjo është adrenalin më vete, ka qenë adrenalina rrugës pasaj bash. Të tashjuar. Gjirokastër me ato kthesat edhe që autobusi tunde i gjithë dhe nuk kishte kamerë atëherë që të kapi, ishte një mrekulli. Këto janë të gjithë element që çdo fëmijë në moshën tonë i merrte dhe kur un kam filluar të ustoj vetë, unë rrugët e Shqipërisë imagjinoja dhe gjithmonë më fute një miksazh në kokë, si ka qenë, si është, si e bënim, si bëhet. Këto nuk harrohen kur nga vetja ime. Dhe që atëherë nuk janë ndarë udhëtimeve. Nuk janë ndarë sepse e kam punën e tillë që jam gjithkohë në udhtim dhe shikoj që më vjen keq. Nuk e di, ka ndonjë element që ose ndonjë mënyrë që mund të bëjmë më i rinj nga 20 vjet, jo, nuk është e pamundur, jo. Do doni pastaj të gjithë. Okej, jo, doja mosha është një numër anket. Doja mosha është një numër, varet si ndjen njeriu. Doja më tepër kohën sepse ndryshimet në infrastrukturë janë të frikshme dhe kur imagjinoj që si shkonim për në Kukës, si shkonim për në Kosovë apo si shkonim për në jug. Tani me për destinacionet të afërta, ndërkaq tani me krijimin e agjencive turistike, Andi mund të shkojmë në të gjithë botën. Po, të çojmë ne ku duash. Ti në fakt e ke nisur, po themi, këtë rrugtim kohë të fundit. Ka qenë si një pasion i yti apo ka qenë vetëm biznes? Jo, patjetër pasion. Kam pasur shansin në jetë që bëja diçka tjetër. Në moment mora vendimin për të ndryuar pak a shumë profesionin ose të thuash fokusin e angazhimit tim. Edhe ishte shumë e qartë se çfarë doja të bëja. Doja të bëja një gjë që e pëlqeja, doja të bëja udhëtimet, edhe si Alketi që thotë që e ka bërë ndoshta pak më herët se mua, bëra gërshetimin e punës me pasionin. Andi, kjo gjë shumë e mirë, ti e kuptuar se çfarë dëshiron të bësh, po shqiptarët apo gjitha që vinë drejtohen për udhëtime që dëshirojnë të bëjnë, kanë të qartë apo u lën juve në dorë, për shembull, duan X vënd, duan të shkojnë në këtë shtet, duan të marrin një eksperiencë ndryshe. Cilat janë kërkesat e tyre kryesisht? Po, është janë gjitha faktorët, po shumë njerëz janë shumë të prirur për të orientuar drejt sugjerimeve. Pra vinë, duan të eksplorojnë edhe në momentin që dëgjojnë atë gjën e bukur që e kanë pritur që është fiksa ajo gjëja që kanë dashur të bëjnë nga kjo udhtim ose nga kjo eksperiencë, e marë direkt orientohen drejt sugjerimit. Cilat janë vende nga që preferojnë, kryesisht mund themi, ata që vinë tek agjencia juaj? Po neve jemi pak sa më, si të thuash, mundohemi që të jemi pak më speciale dhe orientohemi drejt tyre destinacionet të largëta, Filipine, Tajland, Tanzani, Brazil, Tokio, dhe më thënë, mundohemi të kapim këto elementet që nuk janë të rësisht të ofrushëm thjesht për njerëzit. Gjithashtu edhe orientohemi drejt eventeve, koncerte, sporte, të tjera. Dhe kemi në këtë profil njerëzit, edhe kur vinë me idem për të bërë një udhtim të thjesht nga ai që është në çdo lloj tregu, si të thuash, në momentin që dëgjojnë shumë bukur në Tanzani, në Zanzibar, të miksojnë pak atë eksperiencën e plazhit me ata njerëzit të një profili ndryshëm, me pak safari, direkt orientohem për të kapur atë. Pra i përmbush të gjitha, edhe të bësh, edhe të shofësh dhe të eksplorosh në të njëjtin udhtim. O gjithka çfarë mund të marrësh nga një udhtim? E Neida, çfarë ke marrë nga udhëtimi i fundit që ke bërë? Na trego pak që me familjen, me miqtë. Atë po diskutonim dhe me Agiden pak më parë. Unë udhëtimin e parafundit e kisha me dy mbesat e mia, thuajse adoleshente dhe me vajzën e vogël, ndërsa të fundit e kisha me shoqet e mia që ishim 6 vajza. Dhe ishte kështu një kontrast total, domethënë nga ajo lodhje që duhet marrësh ndresa me vete, të tërheqësh fëmijët dhe një udhtim kështu
thjesht relax. Ullu, shija ushqimin e mirë italian, ishim në Firenze, pi kafe të mirë, ande një brioche, dhe për mua e ishte fiksa e që më duaj në atë moment. Po, udhëtimin tënd më të bukur që ke bërë deri tani, se ke pafund besoj për të bërë, ku do veçoje? Të gjitha kanë qenë eksperienca të ndryshme. Domethënë, un kam bërë dhe këto destinacionet e larta si Maldivet, Cancuni, pjesa e Amerikës, edhe këto të mua çuditërisht që më ka lënë më shumë brejsa ka qenë Maroko. Domethënë, në momentin që isha aty nuk po e shijoja aq shumë se më duk si pis, si rëmuj, si varfëri, por kur i kthem fotove tani dhe videove që kam bërë, tani pritse paska qenë më veçantë. Kujtime shumë të bukura. Ndryshe nga Alketi, domethënë që e ka pas pak më aventurat udhëtimet e para, ne na ka pas tërhequr, po them, babai, sepse kishte frikë nga avionet. Dhe na hypte familjarisht në makinë dhe kudo që shkonim me makinë. Dhe unë bëjmë në adoleshencën time, kur kemi shkuar në Palma de Mallorca, që jemi nisë me makinë nga Tirana, dhe unë si adoleshente që protestoja, dua t'iki me avion, që shkjo punë, nuk më rëzuga. Nuk e di ka ishën me ditë, do me thënë, esëm, dalone, me dalefa. Dhe bukra ishën që kur arritëm në Palma de Mallorca, kishtë një stuhi dhe kemi qëndruar 7 ditë në vjullur në hotel. Vërte? Po, atë nuk e harroj kur, do me thënë, palmat që ikni si kur do këputeshin, po tani që jam rritur, dua t'i bëj prapa të... Ato udhëtimet që bënim dikur që unë protestoja dhe... Pra edhe këto e situatet këshu disit pakëndshme kur provohen, kur i kujton janë mbeten shumë... Kujtimet më të bukra. Kujtimet bukra. Edhe këto gjërat e vogla, dhe më thënë që nuk i llogarit njeriu kur nisi për udhëtim, por ndodhin, janë ato sikletet... Unë do e uroja zotëri në fjallë aty që foli. Po, Andin. Andin. Aman në i sildhe ato këtej, se unë jam partizani i turizmit brëndshëm dhe dua sa më tepër të mvin. Ato që qonë janë dhe bëni një kompensim që na vin dhe edhe turist huaj që ta shofin të vëndë mërkullushëm. Kam marrë dhemë në Shqipëria, nuk kemi vënd ku vemi edhe ku nuk na përmëndet që duam të vim në Shqipëri. Këtë bëj vla, që po bërë këtë, fituam se ka shumë për të parë Shqipëria dhe shepa eksploruar, leshtën eksplorimi, shepa eksploruar. Po faktikisht e gjithë ndihemi mirë kur shikojmë se sa turista po vinë në Shqipëri. Jo, unë e kam të merë, për më thonë që e larkëta që e arrive të vetë. I kam, jo, unë jam partizan të më zjedhe, unë nuk usoj jashtë. Kam usuar vetëm për ndeshje e futboli për të parë, por këshu në turizm nuk bëjtë. Nuk, ja, sepse nuk kam mundësi, por nuk kam kohë, nuk kam dhe pasion. Nuk e fokus. Nuk kam fokus se kur shofë fatë luginën e Gramshit, apo luginën e Peshkopis, apo Buredin, apo Liqinin. Preket e pika do të Agidas, apo Liqinin e Gramshit. Si janë gati për të shpërthyër, kur them për të shpërthyër, është që gjithë këj fluks që po mbushet në Rinas, ku do shkojnë, e keni parasysh bëhet në Rinas, apo? Shkoni në Rinas me makinë edhe shikoni sa është koha fizike nga... Madër Tereza deri brënda për të lënë makinën. Shtmerë, që o thotë, që gjithë to kanë nevoj për paketa, për dhe shumë e njëra e që thema përqeo, dhe ta bëjë si slogan, sugjerimi. Turisave duhet të sugjerosh. Dhe sugjerimin duhet ta bëjnë të gjithë shumë e rëndësishme ajo në biznes. Sidomos në vëndet më pak të një ora, si që Shqipëria. Po jo, pikrish po, të po them, dhe për ata që... Atyre do ingullet mëndje. Mëse konsiderojmë sugjerimin si dishka pa vlerë. Shumë rësishë. Absolutisht, ne nuk kemë mundësin dhe njohim qitë botën. Kur ti ke një shërbim, po sugjerove, është si puna gjuetisë peshkut në lumë, në Valbonë. Një gjuetari mirë, po vrau mashkullin, femra s'jelë mashkullin tjetër. Dhe ri gjithë natën duke peshkuar. Këshu është edhe kjo. Turizmi është peshkim, është biznes, që është i mirë fillë të Shqipëri, dhe ti po arritet të sugjerosh një turist dhe ta knaqish, e ke sigur të vitin tjetër i ke 10 veta, dhe është një ekuacion gjithmonë rritit që vetëm e regull 3 i gjëndët. Ja, do të besoj që jemi në hapat e duhur edhe për këtë, ose në mos dhe do mësojmë rrugës edhe ne, edhe si base bëndë të tjera. Besoj Shqipëria është në një vënd që po promovohet edhe po pret vit pas. Nuk është me jona Shqipëria, ta keni parasysh tani. Nuk është me jona. Para 10 vitësh thoja, ne duhet t'i qepemi maleve në verë dhe t'ja lëmë turistave plajës, se s'ka vëndë. Bërdetin. Po, dhe ne promovojmë malet, se edhe ta në bujtinat në për malet, në verë, dreqe e morin, nuk duham vetë në tuaj, se tuajt nuk kanë ambici për ushqim, kërë shkojmë Valbonë.
Unë një tuaj në Valbon e kam parë me një gazetë, s'po i përmend emrin, që kishim sjell bukë me djathtë, kishe marrë nga lokali dhe vetëm tonte typte në hiking. Ndërkohë shqiptarë shkojnë për gastronominë. Për kalimin patjetër. Po duhet të promovojmë malet. Kur promovohen? Promovohen pranverë dhe nver, se ndihmën nuk shpenzohet. Altet po duhet zgjidhen me turistët atëherë, ti zgjedhim turist që profesionist po i quajnë në këtë mënyrë? Jo, jo, nuk i them profesionist, them në ver që është facilitet për gjithë. Që mund të shkojmë pak a shumë. Gjithë do shkojmë pak a shumë. Është pjesë, është i gjithë një proces. Shqipëria ka pas një farë jo përgatitje për të patur këtë bum që erdhi më njëherë në 2-3 vjet, edhe pak nga pak edhe personat që punojnë në këtë industri do ta mësojnë. Për momentin, a në mënyrë automatike kapaciteti i personave i profesionistëve që punojnë është jashtë, do të thonë është tërësisht jashtë kapacitetit, po ata e shijojnë edhe këtë pjesën që janë autentik njerëzit natyral. Ai guida nuk është ai guida profesioniste, po është një person lokal që të merr të çon nga. Themelët janë hedhur me kohë për këtë turizëm. Tash i po korim atë fitore. Pa fiks. Po është qinë me ka. Por të flasi dhe vajza se... Po, vajza e se manjë. Se për prit. Se për prit. Se andë nga të me të buar. Se për prit të kanë të dhe utimet e saj të fundit. Tani, u ka qënë? Në fundit ka qënë Itali. Në fakt ishe një utim familjar. Dhe kur flasin familjar ka dhe këto gjërat brënda, kur ketë vësh me fëmijët, jo do ndrosh fëmijët, do pushosh. Por ishte udhtim më së miri i organizuar nga ana ime, se unë shijoj dhe pjesën përpara udhtimit, mundohem të organizoj çdo gjë, bëj valizhet për gjithë familjen, mundohem të organizoj edhe veshjet për familjen. Dhe unë këtë pjesën e shijoj dhe para dhe gjatë udhtimit dhe mbrapa pastaj kur shohim fotot, është ajo që thanë mami. Pastaj do të mbrapa kur lajm rrobat. Jo, kur lajm rrobat. Aty kërkoj ndihmë, po kur kemi pjesën e fotove dhe ato incidentet e vogla që mund të ndodhin me fëmijë apo lodhja gjatë rrugës, thua sa bukur ja pas kam kaluar, sa shumë pas kam shijuar. Ani di foto ke bërë shumë bukra, mirë që ke kuruar vetë, po kemi një fotograf si duke shumë mirë që i qanë fotot. Fotograf, taktik, bashkëror, të tërë. Të gjitha bashkë, komin. Doja të fesje gjithashtu, Ani, para dhe pas fëmive, si ka ndryshuar dëshira për të udhëtuar? Është rritur, por edhe si ka ndryshuar edhe procesi? Tani unë, me të ndrejtën... Për gjithje destinacioneve, pra përgatitja, çfarë do të bësh në atë destinacion, besoj ka diferencë? Ka diferencë, por unë jam njëri praktik edhe mundohem që ta marë jetën ashtu si kurse kam qënë pa fëmi, mundohem që të jem shumë e gatshme që ta bëj dhe me fëmi, dhe nëse kene parë një Instagramin tim, unë zakonisht fëmijët i kam marë gjithmonë me vete, nuk është që i lë, dhe mendoj që shijohet në formë tjetër, por nuk duhet ndalur së udhëtuari për këtë arsye, se jemi bërë familjar apo jo. Pa tjetër që ka diferencë, unë për shumbull të cilësoj si 2019-ën vitin më të bukur, që nuk ishte as pandemi, udhëtimet të shijonim shumë mirë, ishim shumë të lumtur të gjithë, aty kam bërë dhe udhëtimin e jetës, do thoja, ka qenë muaj mjaltit që kemi qenë në Bali, dhe mendoj që të gjithë ne duhet ta bëjmë një udhtim jete në një vend tropikal. Të pak të një herë në jetë, ndoshta ne do ta bëjmë dhe më shpesh. Me ndihmën e Anit. Më pëlqeu Ani që tha udhtimi i jetës muaj mjaltit, ndërkohë që muaj mjaltit i epokës tonë ishin kampet e punëtorve dhe turizmet në përbrënda Butrinti, Vlora, Saranda, e tjene, sa ishte tjetër gjatë thjesht për batut, po është vërtet ajo. 2019 ka qenë vendi viti më i arirë edhe në numër turistash, edhe në mos harrojmë që 2020 solli vaj, fatkeqësi, edhe mirë se ishim të lumtur gjithë, sepse shumë familje janë prek nga Covidi, por kam përshtypjen që po rikuperojmë atë. Po e rikuperojmë, pak i të bojnë në rikësirë. Kemi marrë një feedback nga, unë kam parë në 2020 njerëz që nuk i kisha parë në njerë një jetë, i pashë në përkodrat e Tiranës që heslin gjithë, dhe fatkesisht ditën që është hapur që nuk kishte më blokime, nuk i pashë më. Nuk i pash mas në kodrë, edhe kjo më bëri i qikë të mendoj. Po, shkuam për të i kodrë, shkuam i tjikë më lartë, prandaj, se u hapën rrugët. Por eksploruam Shqiprin, kjo është shumë rëndësishme, dhe janë promovuar vëndë që e thash pak më përparë që janë gati për të shpërthyer.
Kjo është Gramshi, Peshkopia, Lura, edhe pjesa e Shkodrës mbi Shkodra, pra Lugina, që presin shpërtimit. Unë mbaj mend një moment të kësaj pandemisë, mbaj mend që në maj, pastaj sikur u hapëm totalisht, edhe ne vajtëm në dhërmi, kam qenë dhe shtazana atë periudhë, dhe mendoj që ajo ishte dreka që kam shijuar më së shumti në jetë, dhe kam thënë, qa qënë ka liria dhe si është të jetosh i njerë dhe të kam atë. Kur nuk e kërë kupton, sa rëndësishmë. Po se të shqipë, ne po flasim për usim, po ju të dyja keni ustuar. Ja, se Agida ka një eksperiencë, edhe unë në ustova i para dy javë që ishte ustimi imi fundit, nërko edhe Agida ka bërë, po flasim për Agiden. Së bashku po, së bashku me Andin, si grup din dhe pam Metallica, kështë si eksperiencë në Milana, një prej koncerteve. Për këtë të admiro, se turizmi kulturor, po e fusë turizm kulturor, se merë kultur. Po, pa tjetër, pa tjetër. Muzikor, kulturor. Nga grupet më legjendar të... Ju marën kuriz ju qëj për Metallica në për tjerët. Vetëm, ajo, kjo është gjë interesant. Kjo ishtë që dhimi dhe fokusi. Si që avlen që, kur ti ke koncert në Shqipëri, shef? Një koncert Shqipëri. Po, një koncert në Shqipëri, po. Njërës i vinë nga jashtë, që shumë në koncert. Kjo është më rëndësia. Nga shumë dhe është... Më dhënë është shumë knajsi e madhe kur shef që ka rritu që bënë koncerte në Shqipëri, festivale, kryesisht, të cilat rrëqin një masë të tilë turistës të huaj, edhe knaqe shë arritëm bëmë një këtë ishte mirë. Kini njëtë pa kafër skenës, apo e kam njëtë në rritëm në decibeli? U përpoqëm, por në 70.000 vetë arketë ishte kënaqësia të zërë në dëgjohje live të tjetën. Ishte atë emocione. Por, nisër nga koncerte që përbëjnë në Shqipëri, për shumbull në Borsh është tradit festivali. Unë jam pjesë... Dhe aty ka gjdo vitë... Jese heshtur e këti... ti brandi, që për mua është një nga brandet që u njësë nga zero, dhe shikoni se qarë për pak periud, dhe më thëmë, ku ka rritur, që do thotë. Unë jam shumë pioner i lëvizjes jotë gjërave të bërat gjitha në metropolë, pra ajo u zgjodh Borshi si spot nga organizatorët faciliteti rrugës me... Po, edhe e fushë e madhe që... Të gjitha shkojnë vaj dhe më pëlqenë se në atë koncert, në atë brand, aty vinë vetëm emra. Emra dhe shofë rinin që kërkon të ndjekit. Shumë të huaj që vinë dhe në shasin neve. Duhet të themë organizatorve të shofë dhe një herë kohën kur do bëhet, sepse kur u bërë para 2 vjetësh për punën e pandemisa, nuk e di u bënë të torë, Shtator, diçka atje. Shtator, tetor, ishte një mrekullisë, sepse ishte deti me jetë. Kishte skafe, kishte njerës i lajshin, kurse shumë ftohtë dhe këtë herë, dhe deti ishte, si thonë, nëzë, kalkan. Zakonisht që lënë ku e keshë, nuk e ndimë se ndodhë. Jo, një pravera gjithmon të ajepë, e gjelëbër ta është një gjyrë shumë provokative. E shionjë, e barë shionjë. Êshtë zjatën, tetori, shumë perfekt për detin. Por në basë alketët të në marë njërëzit vdesin për pak detin. Ku kishe qepë të dalin në grotë. Qikoj e vajzat djemë, po vajzat njërë në detë, ti shobës është gjithka interesant dhe për ne meshkit, apo e që është për ju që shqipën meshkit. Po, po. Po, ku t'i shofësh në maja, t'i eshe shumë stotë. Bese dhe kinë parasysh të kërkesën të ndalket, për ndryshuar muajnë që ku t'realizohet festivali. Po jo, do t'a mendojnë vetë ato, se në tetori është me i thekur, nuk ka shira si qka, po e vërtetoj dhe me aktivitetin ti, ma, Albania Open, kam lejtë u këshur. Duke bo gishtat se kisha halë, po se nuk e parashikon do të pranverën, për illin dhe majnë është problem. Për paras këllën publicitet, do të pësja Andi nëse a ndani ju udhëtarët në kategori dhe nëse po, cilat janë ato, nëse do njëherë në base edhe me të qeshur, nëse keni ndo një lojnë darje. Po, pa tjetër. Ata që vinë dhe rinë, basa ata që vinë dhe hanë, nuk e di, ata që vinë dhe bëjnë foto, se... Jo, ne ndajmë të këllimisht të kajo pjesa që për para se të njësë ustimi, është janë ata, dhe thënë që vinë pjesin kush është ustimi me i qmëndur që do, doan bëjnë atë gjënë më të qmëndur, janë ata që doan një ustim në një datë të caktuar, vinë, bëjnë dhe pagesën, shumë shpesher vetë marrin vesh orën e aeroportit, nuk e din fare që a do ndodhi për pjesën tjetër. Valen juve në dorë. E komplet të bindur.
janë dhe ata detajistët pastaj që duan të dinë çdo minutë çfarë do ndodhi këtu, po sikur të ndodhi kjo, sa çadra duhet të marr. Interesante kjo që duhet bëj një udhtim të çmendur, atë vin pyesin ty Andi, ku duhet të shkoj një vend që të përjetoj çmendërim më të madhe. Po zakonisht ne kemi shumë qejf këto vende të le të themi jashtë kontinentit. Edhe vende si Filipinet, ku kemi qenë para një 3 muajsh. E çfarë çmendurimi mund të bësh në Filipine? Në Filipine do hypësh në ato varkat me dru që të lokale që kanë aty dhe do vizitosh ata ishujt ose ato panoramat në El Nido, do me thënë, futesh, janë të tila që, si tuash, jemi në këtë salën këtu, futesh në, shë vetëm një shkëmp, i cili ka vetëm një vrim të vogën në nuj, dhe kur futesh poshtë asaj vrimës, është një plazh i mrekullueshëm aty mbrapa, i gjithë i rrethuar. Lutem mas publicitetit, mendon ai gjë për Shqipërinë kur të të bëj pyetje, thua një udhtim në presmën e vogël me ato kallamat që futet. Mendon ai gjë, man. Këtë është puna që kudo që kemi vajtur, sido që çardo që ka ndodhur, ka një gjë Shqipëria që nuk kalohet nga asnjë vend tjetër, po kemi. Nuk kalohet? Nuk kalohet nga asnjë vend tjetër. Si në Shqipëri. Si në Shqipëri. Ah, po po. Pra domethën flasim për 99%, 100% ne kemi vetëm këtu. Është vërtet. Me këtë mbyllim. Me këtë shkojmë publicitet. Kthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio dhe po flasim për udhëtime. Doja të ndalesha pak për folëm me mbyllim e udhëtimeve jashtë vendit, për ku mund të bëjmë çmenduri të mëdha, por folëm për Filipinat. Po cili është vendi në Shqipëri ti pyes që mendoni që ka më shumë mund provot më shumë adrenalin për ata që duan përjetojnë këto lloj emocionesh? Adrenalina është prezente në gjithë territorin e Shqipërisë. Shqipëri, Kosovë bashkë. Adrenalina është adrenalina e detit, e ustimit, e fluturimit, apo e aktivitetit tjera në ujë, në malin, në lumë, në hecje. Çdo aktivitet ka adrenalina vetë, aktivitet sportiv. Edhe e ndjeri muzikës, me adrenalin del nga koncerti, nuk del pa adrenalin, pra. Ajo gjëndra poshtë veshkës prodhon atë hormonet e veta në gjak atë pjesën e tij e pak si lajër aty, ha? Je shumë entuziast. Nuk shoh njerin nga koncerti dal i mërzit. Gjithë janë entuziast apo nga gjithë aktivitetet sportive një herë. Si zbushqesin e tjuve kur sa që isha me shoqet në Milaje, që po si... Me mbesat edhe me vajzën kjo pas ka ngrën dynjana. Me të të regon që... Të drejtën për mua adrenalin është edhe kur e tem vajzës vogël që do ikim në një udhëtim dhe shikoj buzqeshen e asaj, që fillon bledh ato lodrat e veta, që këto do t'i marrë me vete, edhe ajo është adrenalin në vete. Kurse pjesa, më falë, pjesa për... Në që ose do zgjidhja pjesët ku bëhet adrenalin më shumë në Shqipëri dhe ku merret, sigurisht që gjithmonë janë skajet dhe thyrjet. Kush janë dinamikat? Alpet. Në Alpet ke çdo gjë. Në Alpet tani po ndodhe fenomeni i dhërmia, apo jo, që është lumi i Shalës. Lumi i Shalës është bërë sikur po ta filmosh me dronë kështu nga, po ta ti e shet sikur je në Jal. Fiks. Apo jo. Pse nga vitin vit aty bëhen sofistikohen shërbimet. Edhe do. Pra hiku një gjë. Valbona kemi 3-4 luginat më adrenalin në të gjithë Ballkanin, mendoj që është Velipoja Vermoshit, Thethi Valbona dhe Gashit, lumi Gashit që është Dobërdoli. Të gjitha këto janë lugina që t'japin mundësinë të eksplorosh, qoftë në ecje, qoftë në gastronomi, në për kultura ndryshme etj. Tani që ta e kujvalojmë këtë gjë, mos ta lëmë vetëm veriun me këtë potencial, kemi Korçën dhe Gramshin dhe Gjirokastër, lugina që shkojnë njerëzit që mund bëjnë aktivitete, rafting, fluturime, apo dhe hetësi, kulturë, heritage, pra të shikmi kulturore, gjitha ndej. Sa ma ka bërë që i fjerë këtë i sotë në përmëndin e Gramshin. Dijo, Gramshi është e ardhmja e turizmit të Shqipërisë. Morët vesh? Këtë e kam thëmë për Gjirokastër për 15 vjetësh, kur pash një autobuz në prill dhe koqidova prillin tjetër pash dy autobuza, dhe i thash një mikës time që kjo do bëhet urgent, Gjirokastër. Ska se si se erdi, po marrësh. Është ajo lajmi pozitiv që ti përhapet. Dhe Gramshin e shoh me potencial të frikshëm të madh, sepse ka dy në një herë. Ka një delta të jashtëzakonshme. Ja se do kemi agjitin besoj, na çojmë në shpresë na urdhësoj. Un kam edhe pse jo. Vollit me Tomoricën, ka ujvarën e Sotirës. Ka shumë potencial që
që është infrastrukturën që i ka ardhur, tani mungon frekuentimi i shpesh dhe fjetja. Pra njerëzit duhet të flenë. Do kujdes ta gjiten mbas së shpejtë, ku i diet. A gjiten të prishim nga gjita për mua. Ja, ja vozi detyrë sot, kjo që bëj gati plan. Ja, do më ndihmoj pak Andi për të për të bërë tamam një tur, domethënë me të gjitha ato procedurat hapat një nga një. Eneida, për ty, ku është vendi ku aventura? Unë në Shqipëri, nëse do të ndalemi në vendin tonë. Kur ikën shumë fëmijë të vegjël, çdo udhtim është aventurë, ka surprize, po ka temperatura. Unë faktikisht gjithmonë kam qenë me idenë që të provoj vende jashtë, sepse me idenë që Shqipërinë e kam këtu. Domethënë kur ishim beqar, nuk kemi lënë vend pa ikur, qoftë mal, qoftë me çadra, qoftë xhiret vogla, ndërsa tani që jemi me vajzën duam pak më reati po e quaj, edhe kemi preferuar këto rezortet jashtë Shqipërisë që e dim që e kemi kemi situatën më në kontroll. Mund të bëjmë lëvizje, mund të eksplorojmë, po prap kemi një bazë. Po kur i kujtohen, më qen se po thënë në Shqipëri kultura më shumë ku ke qenë, pa fëmijë, beqare, çfarë të ka pëlqyer më shumë ti atë vende? Beleti, me që prej ka Malore. Ja, nuk jam gjatë dërmia. Po, me që kujtuam Prespën, për shembull, mbaj mend që kemi fjetur me çadra te ishim. Tani ja bëri që fjalë ke. A ke Prespë madhe? Te po, te Prespë. Ajo ke vogël. Po, e madhe. Po ke shkën ke vogla. Jo, te vogla nuk kam shkën. Po ke vogla, sa është tjetër. Po mbaj mend që kemi shkuar me çadra te ai ishulli gjarprimve, kemi fjetur lart. Kemi fjetur i thënë se son s'kan fjet gjithë natën, se mendoja po vjen gjarpri. Po që prap kur i kujtoj tani aventurë shumë e bukur, zgjë në gjes, kisha të pamje fantastike, ajo tava e peshkut që haj, atje nuk e di. Ja, te ushqimi. Te ushqimi e kam marrë. Nga ngelur në ide. Ta bukurinë e natyrës, po prisja thoshte edhe në element tjetër, ushqimi. Ushqimi që janë tishëm për në shqiptar. Në Shqipëri thethe ndo veçoja. Thethe, për mua nuk e di, më ka lënë një ndjesi shumë të mirë edhe do rikthesha gjithmonë në thethe, po të më thonë për do ikim të fundjavën të e jam, po. Është klima shumë e mirë, nuk e di, ajo bukuria e maleve, qetësia, edhe ushqimi. Do kesh fatin që ty hysh thethi dhe nga poshtë, tani me bërën e rrugës Dukagjinit, nga ndërlysa, pra nuk është më nevoja. Nuk do jetë marrë e vështirë. U hapës, u hapë thira, bora, ra, bora, erdi, bora, pasrus, etjer. Rruga ishte për shumë e mirë, kjo bënë që dhe ta të emancipohen më shumë që ti kjenë bujtinat 24 orë, gjithë vitin të gjitha të hapura. Sepse blokohen. Do veçoja, unë vetëm qik investim tek infrastruktura, të akomodime. Unë bëjmën kam shkuar me gocën e vogël, ka qënë 6-7 muajshë në Lëpush, edhe ka qënë dimër. Dhe shkuam atje. Po. Shkuam me idenë që sa do dhoma do ketë një ngrohje, qoftë një kalorifer, një gjë, dhe u detyruam mes natës ikëm pastaj, se unë nuk e ndroja dot as pam për sin gocës, sa ishte. Sa vite ke pashkuar? U bë vite, gota bën 4 vjet tani, po. Atëre ato kanë ndryshuar. Është një nga luginat më të frekuentuara sepse është infrastruktura pushore, no? Mirë, po ata që kanë pasur në fillim kanë qenë pothuajse të braktisura fare. Nuk zbuluam avash avash. Po rregullohen dhe ato, Andi, për ty, vende që të veçoje në Shqipëri? Jo, kjo nga ana territoriale nuk doja të veçoja, më shumë duhet të veçoj njerëzit tashmë. I pritjen, Andi? Më shumë atë që ofroj njerëzit, kur folëm për festivalet, për shumë, është shumë kënajsi të shofës që nuk është vëndi, nuk është plajë, plajën në i ka dënë. Në e ka dhe natyra, në e ka dhe në zoti, po atë festivalin e bëjmë vetë, e bëjmë ne shqiptarët, atë ushqimin, atë tavën e bëjmë neve, dhe prandaj kam qefti veçojt pak më shumë këto thethin edhe valbonën edhe pjesën e maleve, sepse përveç natyrës e mrekullushme, shkohet edhe për njerëzit dhe për mikpritjen për atë që ofrojnë, dhe kam një si dashuri më të madhe për këte element. Mbushesh me një lojë energjitë? Mbushesh, edhe sigur mos këtë asë njëri prap, do vinë ata Gjermanët apo ata Çekët me motora dhe do kalojnë mirë, i kanë marë qadrat me vete, kalojnë mirë pa ne. Në theth nuk kalojnë do të mirë pa ne. Dhe prandaj më pëlqen shumë fakti që thethi, Valbona, edhe këto festivalet i kam më të veçanta në zemër për shkak se kombinohet njëriu shqiptar me atë turistin që vjen. Po, element që nuk më shkëputë, shkojnë bashkë dhe
e plotësojnë gjithë udhëtimin që ne mund të bëjmë. Më bëri përshtypje, për shembull, nuk e di se si mund ta korrigjoni ju pastaj kur tha ani që, "Ok, unë dua të bëj udhëtime, por e pjesën e fotove nuk i lë pas." Jo, nuk i lë. Nuk i lë. Do nuk është. Nuk e di a mund quhet një udhëtim se ne. Të lutem bëja pyetje ndryshe. A ju do t'ja mund të bëj një udhëtim pa celular? Mund të ketë një udhëtim pa celular. Jo, celular dhe pa foto dhe gjithë nuk bëhet foto. Dhe a quhet që udhëtim? Po pra. Megjithatë, mundohem që gjatë ditës të ketë një orar fiks, sidomos tani që jam bërë me fëmijë, të ketë një orar që unë do bëj fotot dhe pjesa tjetër është shijim, sepse duhet t'i ndaj pak gjëra dhe për këtë arsye e kam bërë për veten time. Ne kemi pasur shumë fatin që kemi një Shqipëri me male shumë bukur, atdet shumë bukur, ushqim të mirë, klim të mirë. Për shembull, shkon Firenze dhe të gjithë të promovojnë atë natyrën e bukur me male të bukura, ku diun fushat e bukura, po ne nuk na bën super përshtypje se ne i kemi parë. Isha në Bali, për shembull, atje promovonin perëndimet. Po ne kemi perëndim fantastik në Vlorë për shembull, apo dhe Ngolem, kupton? Domethënë, nuk është se na bën përshtypje, sado që promovohet jashtë, kanë promovim shumë të mirë, marketing shumë të mirë se si ta bëjnë turizmin, por ama ne i kemi parë të gjitha detin. Ne mbajmë për super det, nuk është që na kushtëzon që të shkojmë patjetër në një vend që të shijojmë detin. Deti jonë është fantastik. Isha këtë më fal. Isha në Cinque Terre dhe të gjithë mbanin detin atje shumë të bukur, ndërkohë mua nuk më bëri përshtypje, okay, deti Dërmiut është shumë herë më i bukur. Duhet ta pranojmë. Ta fam pak për shaka këtë përpunën që mos merr aparatin se te bukurinë që keni. Me atë fotografi që bëni, nuk dalin asnjëherë. Edhe kur i vini në Instagram që i postoni, juve në PR Shqipërisë i bëni. Sinqerisht ta them, sepse secili, kshu është bërë mali këtu. Duke nxjerr rrjetet sociale kanë pasur promovuar, kanë promovuar patjetër një lloj mënyre. Mbaj mend që në vitet 2008-2009 promovimi kryesor qeveria shqiptare merrte nxjerrte buxhete për të bërë një sport, prodhuar një spot në CNN apo në Euronews. Dhe shoh tani që nuk është e rëndësishme fare sepse janë rrjetet sociale, janë ato që bëjnë PR-in më të madh se çdo gjë. Po, e drejtë. Dhe për sa i përket asaj që the, kjo është e vërtetë. Unë kam hapur ka 3 vjet që kam hapur një konkurs Sunset Albania, sepse kur kam qenë një herë për punë në Santorini, jo për qef, ma beso, kam shku 2 ditë dhe kam ardhur. Dhe duke ngrënë, shikoja ke dritarja, më hikte dielli, ajo drita dhe më mbyllë, hikte, çfarë po ndodh? Thash, po hikin të gjithë drejt detit. Tan janë turistë anglezë që shkonin të gjithë këtë cepi me kamera dhe me stativa sepse po perëndon dielli. Atje dhe atëherë kam menduar dhe kam nxjerr status, kam thënë në Facebook që Shqipëria është i vetmi vend që e ul dielli në det pa kosto. Se kshu i bie apo ja? Dhe ne nuk zgjidhemi atje. Nuk shet njerëj që ta mendoj atë, do të thonë, ata e shisnin atë cepin e Santorinit. Tjetër. Shkova që e pash atij shefi. Kur është vendi perëndim. Mbyllja Champions League-s para se të ngrihet kupa nga fituesi që janë ato fotografët pa fund. Po, po. Ti shikon pa fund ç'a bënin gjithë. Dielli që ulën në një det pa asnjë lloj kodre apo elementi midis që ti ta krahasoj apo jo. Se një diell ndet, unë e shes sikur e ka bër ku është ky. Vlora e ka në e ka në ishull. Pra është një element shumë i rëndësishëm për ta. Ne radhim njerëz sa bukur që duket. Ne kemi pasur anullim udhëtimesh për faktin se kanë parë motin. Do ishte me re, nuk do dukej perëndimi siç duhej në Santorin. Po po po, anullohet udhëtimi. Ua. Jo, udhëtimi nuk ka rëndësi për asgjë letë të lëshë. Më duket se do e mbyllin emisionin këto tani. Jo, kemi një pjesë tani, po kemi edhe një pjesë tjetër kur duam të bëjmë disa pyetje për të përzgjedhur disa prej vendeve se ku hahet më mirë, mbas se ku ka njerëz më të mirë. Mos pretendoni që do merrni përgjigje përcaktuese. Ndonjë shkurt mund ta marrim tim në Instagram pas pak. Dhe ja të kemi në pjesë në fundit, duket se u bëjmë një quiz, po jo. Do të nisja me pyetjen e parë. Vendi ku nuk do kthehesha kurrë. Ke një vend? Eneida, sa të kitë të drejtua direkt. Po përmendni Maldive, domethënë, unë nuk do kthehe kurrë. Nuk apo jemi këtu në Maldive? Ja, shumë rrugë largët, deti bukur, po ne kemi det shumë më të bukur dhe nuk ja vlen të ajo rruga. Nuk e di sa orë na shkoj që mua më duk pafund me gjithë fëmijë.
Po më thua këtu në Shqipëri, vendi që nuk do të kthesh. Jo, jo, në tërësi, nuk do të kthesh ftuar dhe ke pas një eksperiencë që pastaj ka. Kjo e Maldiveve mendoj që nuk do u kthej. Ndoshta po të kisha qenë beqare për ndonjë muaj mjalt, po me fëmijë. Gjigje nuk e prisja, edhe pse s'kam shumë sundi, nuk e prisja. Gjigje nuk e prisja. Se vendi duket shumë i dëshiruar nga gjithë. Po, vetëm detin doj... ka, nuk është që ka ndonjë gjë. Ka restoratin luksos dhe ka vetëm detin. Detin e kemi, kështu që pse duhet të shkojmë në llogari të kurrë me fëmijën në orën 9:00 gjysmë mbyllesh në dhëm dhe më dukte vetja si plaku dhe detin. Po, vetëm më lart. Atëherë duke qenë pjesëtar ne të gjithë bashkë të një tjerë revolucionit të madh turistik në Shqipëri, mos harojmë që e the shumë bukur që ato, si ta them, promovusit apo aktorët kryesorë janë njerëzit, ato që bëjnë shërbimin. Si, mos harrojmë, okay. Ne promovim Shqiprin, po brava, kush e promovon? Patjetër, është ne gjithë kjo fabrikë e madhe njerëzish. Do doja që të isha prezent në të gjithë të gastronomitë madhe, të gjithë Shqipërisë, haja nga një lukë ke secili, edhe mos të veqoja emër konkret për respekt asaj që bëjnë dhe presin 24 orë turistë. Po ti na thua një vend ku nuk do kthehemi kurrë që nuk është në Shqipëri. Në Shqipëri? Jo, nuk do të kthesh në Shqipëri. Në Shqipëri, jo, jo. Nuk do kthesha më kur. Do kthesh. S'të ka lënë si jetë mirë. Jo, kudo që kam shkuar për edhe për respekt të vendit atje, më ka lënë si jetë mirë, por nuk shkoj dy herë në një vend. Kjo, domethënë. Kjo është. Më nuk shkoj dy herë për Ani. Se di sa un nga që i dua udhëtimet, nuk është që kam ndonjë vend që mos të kthehem. Do e provoja, pse jo, të shkoja. Ndoshta do zgjidha një periudhë të vitit tjetër, për shembull kur kam qenë në Vjenë, ka qenë shumë ftohtë. Dhe kur dolëm në metro që dolëm në atë pjatën kryesore, unë thash se më prem fytyrën, aq ftohtë ishte, se isha për festat e fund vitit dhe ishte shumë ftohtë. Dhe ndoshta do zgjidha një periudhë tjetër, po do bëja këtë gjë, po jo që mos të kthehesha. Apo në Amsterdam nuk kam qenë në pjesën e tulipanëve. Rekomandohet për tulipan, mendoj që gjithë secili nga ne duhet të zgjidhë destinacionin në momentin që rekomandohet. Okej, ka fluks turistësh, por është një gjë për t'u parë dhe mirë është pse mos ta shijosh në atë moment, domethënë. Po për ty Andi, ka një vend që s'do kthehesh më asnjëherë? Mua ma kërkon punat vetë prap. Ka dhe ku s'dua, po. Edhe po nuk dua. Me dëshirë? Po do thoja me shumë pak diferencë, që nëse nuk dua të ofendoj Berlinin, po në Berlin ndoshta edhe nuk do ishte problem, po të mos veja më le të them. Pas një eksperiencë të mirë? Jo, eksperienca është shumë e mirë, thjesht le të themi është paksa pak më e mirë se vendet e tjera. Ndoshta më edhe pse paradoksi i mëshëm është që në Berlin është panajri më i madh i turizmit. Ne hera fundit që isha për panajri, për shembull, po. Pra më detyruan të vetë. Ke të shenjtë atje. Pa atë lëviz situatë. Ndoshta nga që vete për punë, mund të jetë arsye. Jo, jo, është vërtet, jo, është vërtetuar që s'ka. Ndoshta ndjen dhe erën e lindjes atje, Berlinin indoor që është pak. Një pyetje tjetër. Vendi më i mirë në Shqipëri, mos na çoni shumë larg tani, për vajza dhe djem të bukur. Vendi më i mirë për vajza dhe djem. Materniteti. Kjo po. Ku ka gota dhe çuna më të bukur? Më të bukur? Si zonë? Jo, gjithë Shqipëria, ta, nuk ka veçim. Nuk e ndaj. Jo, jo, në asnjë mënyrë. Po ndoshta kështu thoni për korçën e vajzat e korçës. Po shumë, jo për vetëm për bukurinë, ja, edhe për mënyrën e të mbajturit. Po ku ka si vajzat e Shkodrës, ku ka si Trokojan, ku ka si Lada, si Vlora, ku ka si Gramshi. Gashotët, e. Ku ka si Dibranet, Peshkopia, gjitha. Po që shkjo pyti më, po ku ka si Tirana, ta si gotat e Tirana. Ja, është e gjithë. Po ti po thua për vendet ku të shijojnë pushimet, po shijojnë se këtu mama më sa po. Po them ku keni par gota dhe çuna të bukur. Un gota, gota më intereson meshkujt e bukur. Gota të bukura kam parë në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Okej, ku ka parë ne? Kosovë. Çuna të bukur. Muam duke them për udhë, sikur s'kam qenë ndonjëherë beqare. Shkon Vermosh një herë. Shkoni në Pej, shkoni në Korç, shkoni në Gramsh. I den tani, domethënë unë nuk e ndjek më këto, po i den tani e kam që një vajzë speciale po shkoj në Dërmi ose jugu do i gjej gjithë atë. Që do jetë gjithë Tirana. Atë gjithë Shqipëria. Ai që tregoj shumë këtë masë, ai dita pas po tregoj se historikisht Dërmi ka pas vetëm moshën e tretë që shkonin me shë. Po kjo i dhe shuar, ka të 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 shuar, ka
bësh pak diplomat, prandaj po për shembull mua na gjithë edhe thua jam okay me gjithë. Jo, jo, në dërmi nuk ka femra, në dërmi historikisht nuk po flas për zonën autokton, po, po, si jetohet aty. Qëndron aty gjatë gjithë vitit. Jeta sociale, se pastaj më verë gjithkën gjithë aty. Jo, pyetja ishte për vendi kur udhto që gjej më për shembull vajza dhe dërmiu sepse në gjithë Shqipëria. Nuk po themi kush cili vend ka vend ka vajza po. Jo, të veçova unë të specifikova. Nuk kam pëlqyer as çunat as gotat sepse në Austri për shembull. Po shkema mos ngatro me. Ishin shumë as vishëshin bukur as asnjë gjë, domethënë nuk po pëlqen. Edhe në Gjermani e njëjtë. Në kupaj për shqiptarët jemi sa shumë që mbahen, sa shumë që kuron pikë mëgjesit. Për Shqiprin, po, nuk e kemi sa dyhen. Nuk e bëmë në diskutim. Ani, sa ani shikon pak më shumë këto e dim. Unë, sa shkorqën në fakt, unë mendoj që në korqë, nuk e dim, më duke njerëzit më të mbajtur. Edhe mënyra se si kanë arreduar qytetin, ku shkon për festa, ka një qytetari tjetër në korqë, nuk e dim, për që shumë. Dhe mendoj që korqa doja jepja votën. Si bukuria, po, edhe, jo, meshkujt dhe femra. Unë më shumë shikoj femra. Dhe për ka përë shpikë meshkujt. Andi? Edhe unë do votoj për Korçën me që krau andej u bë diplomat. U tha se andej duhet të ndonjë një kudiu në Brazil. Jo, po e themi brenda për brenda Shqipërisë, tam. Brenda. Korçarët, meshkuj, femra, njerëzit korçar të bëjnë gjithmonë të ndihesh mirë. Për faktin ka një farë naturaliteti në sjellje, një farë lehtësie edhe kalohet mirë në korë gjithmonë. Edhe pse është 1-0 me Shkodrë në këtë vitë, mos harë, Shkodra këtë vit ishte bumi i turizmit dimëror. Ashtu? Po. Për Krishtlindjet dhe për zonën periudhën të tërë të shkodrë në Shkodrë, të ndjesh atmosferën dhe bukurinë e vajzave. Më ngeli fiksim që nuk isha për karnavale. Jo, jo, kjo është se pash atmosferë shumë të ngrihet standardi. Kjo është Shqipëria. Kam vite që e them. Tropoj Vlor, Shkodër, Korç. Kto janë jo janë jo ska e jo. Janë bashkimi mentaliteteve dhe edhe i temperamenteve. Korça me Shkodrën shkon shumë, Tropoja me Vlorën shkon shumë. Ne kanë dhënë, kanë marrë, nuk se vendur janë bërë. Dhe qendra është Tirana. Pra, Shkodra është një destinacion, është një vend si shka historinë dhe Korça. Dhe Shkodra po hecën me ritme të jashtë të zakonshme. Nuk e tha Shkodër liqen e Shkodrës, së kini kujdes. Do shikoni që do ndodhi këtë 10 vjet në gjithë bregdetin nga Bajza deri në Zogaj. Do të mbajmë shumë. Pyetje fundit, ku keni planifikuar shkurt ndonjë nëse ka planifikuar dikush pushime për këtë vit? Për pushime vere, kam planifikuar një pjesë në Shqipëri, një pjesë në Greqi. Andi, gjithandej. Një ta pikë gjithandej, po ato të tuat. Ato pa njerëz janë pikë, një pjesë në Shqipëri, një pjesë në Spanjë. Në Spanjë. Në mos u dërmiu. Ja, ja. Në më të afërta ne kemi tani në Sicili për pak ditë. Bukur. Alket? Atëherë jam duke bërë librin e kulturës, e trashëgimisë kulturore, kështu që jam gjithkohon lëvizje dhe po shfrytëzoj rastin e perëndimeve dhe momenteve që të kap boj kafen e barit të thartë verës dhe heshtjen e burve të monumenteve. Poezi, poezi. Faleminderit. Mirë, mbyllim këtë programin. Faleminderit që ndajëm këtë bisedë të zakonshme së bashku. Do shihemi sërish në jetën në punjetin e orë. Kalofshi bukur. Ditën e mbarë.